pas Tokyo Tiranës gjithmonë inteligjenca artificiale, këto zhvillime të teknologjisë gjithmonë tërheqen vëmendje. Dhe sigurisht edhe i ftuari me cilin kemi biseduar shumë nga këto tema, Ermand Mertenika, besoj keni vënë re që ka qenë gjithmonë edhe shumë dashamirës sa i përket këtyre lajmeve teknologjike. Sa i përket kolegës tonë, Tokyo Tirana, duhet thënë që ka qenë një zhvillim i fundit, një risi në televizionet shqiptare, duke qenë se është e para speaker e cila ka dhënë lajmet, por sigurisht ndryshimet apo të rejat teknologjike nuk mbarojnë me kaj, sepse sot do ndalemi të një tjetër zhvillim, a do të jemi të pavdekshëm vallë, por në mënyrë artificiale kësaj here. Sepse, duke që një studim nga doktor praktik Desai, një shkencëtar i cili ka punuar në themelimin e shumë startupeve, për shembull shumë e thjeshtë, me që përpara se të lexojmë edhe bëj një krahasim, ne dhe Tokyo. A do na zëvendësoj Tokyo? Për shembull. Ti normalisht me kalimin e kohës edhe unë gjithashtu, me kalimin e kohës ne fillon edhe i kemi vitet në përshpatulla, ndërsa Tokios nuk vdes kur. Mbetet gjithmonë e freskët. Gjithmonë 25. Mbetet gjithmonë e re. Mbetet gjithmonë as kostumin. Edhe me kostumin mund ta mbaj që nuk i prishet për shembull. Ne na duhet që të ndrojmë garderobën tonë, blejmë rrobat. Çfarë do të thuash ti që është e palare? Nuk e di unë. Jo, nuk ka nevojë për kaq shumë investim sa ne. Nuk shpenzon energji, nuk dua të bëj kështu. Energji shpenzon se më shumë lekë se ne po një herë merrte, kështu tha. Kështu na tha Agledi zi atë ditë. Jo, çdo gjë është paraja, Greta ta kam thënë. Ashtu. Halli ajo çfarë ne kemi. Po shpirti nuk ja krahasojmë dot o Flori. Ajo çfarë ne në Tokyo. Ajo çfarë ne na kemi me merak. Se na kam pyetur edhe ndjekset tona besnike her pasere në mëngjes. Ore, kjo Tokyo, a e ka një partner në jetë? Këtë përgjigje e vetëm Gledis dhe Gerondi. Vërtetë, vetëm ata. Nëse unë si ajap dot. A ka një histori dashurie të Tokios, duam që ta kemi pjesë të showbizit. Se Tokio i ka marrë shumë zemra, njerëzve në ekran, këtë e di. Po. Sëse nga kanë shkruar. Por nëse kemi një vazhdimësi të kësaj lidhje, nuk e di. Mirë, të pavdekshëm brenda vitit, në mënyrë artificiale. Ta jap shpejt e shpejt lajmin Flori dhe pastaj diskutojmë edhe me Ermandin që besoj do të ketë një përgjigje ndoshta për këtë. Doktor praktik Desai, një shkencëtar i cili ka punuar në themelimin e shumë startupeve, ka thënë se nëse njerëzit kanë vitet e të dashurve të tyre, mundësia që ata të jetojnë me ju përgjithmonë është në nivelin maksimal 100%. Desai, i cili ka krijuar sistemin e ngjashëm me chat GPT, shkroi në Twitter se kjo duhet jetë mundur deri në fund të vitit. Shumë shkencëtar besoj se përparimet të tilla në inteligjencë artificiale, të tilla si chat GPT, i cili tashmë është bërë real, është i prekshëm nga gjithë, po i kryeson janë gati të sillin një epokë të re të artë në teknologji për t'u afruar më shumë edhe më afër me njerëzit e dashur. Megjithatë, personat më me ndikim në botë janë ndarë për teknologjinë, sepse Elon Musk dhe qindra personat e tjerë kanë bërë thirrje që duhet të bërë një lloj pushimi sepse mund të shkatërrohet edhe njerëzimi. Ermand Mertenika, inxhinieri biomjekësor, është bashkë me ne në këtë lidhje për të na dhënë ndoshta edhe një informacion pak më shumë se çfarë po ndodh me këtë pavdekshmërinë artificiale. Mirëmëngjes Ermand. Mirëmëngjes. Përshëndetje dhe ju faleminderit për ftesën. Gjithmonë kënaqësi të jem në Euronews Albania ku bashkë me Tokyo Tiranën kanë, domethënë, kanë sjellur atë frymën e teknologjisë aktualisht në Shqipëri. Çfarë po ndodh me këtë pavdekshmërisë? Mos e harro. Apo herë, unë do ta nis pikërisht pra me një frazë. Nëse Albert Einstein do ishte një robot sot, atëherë unë do ta kisha harruar sa i do kishte vdekur. Kjo do thotë pikërisht, siç e dim, Albert Einstein është një ndër fizikantët më të mëdhenj botëror, gjatë të cilës ne kemi pasur pikërisht pra, si mund të themi, pasion, sepse dhe profili që kemi studiuar aktualisht ka qenë shumë i lidhur me botën e fizikës apo etj. Etj. Dhe kemi mësuar goxha gjëra dhe kemi hecur pikërisht në atë aspekt që të zhvillohemi gjithnjë më tepër. Tani, unë mendoj që virtualisht për të pasur pikërisht pra një person të pavdekshëm, kjo është e mundur dhe pikërisht pra mendoj që kjo është një zgjidhje shumë e mirë. Mendoj aktualisht edhe kryesisht, domethënë, dua ta bëj pikërisht pra këtë një paralelizim, një zgjidhje e mirë për ata persona të cilët humbin njerëzit e tyre të dashur. Kjo do të thotë, po. Nëse pikërisht pra ne kemi humbur njeriu ton të dashur apo njerëz ton të dashur, po. Ato kthehen nga material kthehen në kujtime. Që do të thotë pikërisht pra tashmë kujtimet janë zënë një vend mjaft të madh pikërisht për brenda nesh, në mendjen tonë, në psikologjinë tonë. Por ka pikërisht pra persona
ose shumë njerëz të cilët kalojnë edhe në depresion. Për shkak të mungesës pikërisht për së personit i cili ka humbur jetën të dashurit të tyre. Kthimi pikërisht pra i njerëzve në mënyrë të pavdekshëm, në mënyrë virtuale, unë mendoj që është një zgjidhje shumë e mirë, zgjidhje perfekte. Në rast të parë për të evituar një depresionin dhe e dyta zhvillimi i teknologjisë sot, sepse siç e dimë teknologjia po ecën në hapa shumë galopante, shumë të shpejtë dhe krijimi i ChatGPT-s, krijimi i humanoidëve etj etj, po bëjnë pikërisht pra një ose më saktë një krim identik me njeriu. Që do thotë pikërisht pra nuk mund të themi fikse mund ta zëvendësoj njeriu, por që mund t'i japja këtë ide pikërisht pra që mund të jetë shumë interaktiv me ne. Që do thotë, nëse do kemi pikërisht pra dëshirë që tani nuk e ke problem se pavarësisht se jemi mëngjes, unë do ta bëj këtë pyetje. Për shembull, pas vdekjes tënde ti të kishe qenë në inteligjencë artificiale, Erman? Unë të isha shumë dashamirës, sepse pikërisht faktikisht inteligjenca artificiale, të kishim patur dikë tjetër që të ishte si ty, që një inxhinier biomjekësor, një inxhinier biomjekësor virtual. Po, tjetër, si ty, shumë dashamirës. Ermandin e pavdekshëm. Po. Tipik lënuar thotë. Isha shumë i lumtur. Do ishe shumë i lumtur. Këtë mund ta quajmë ndryshe pikërisht pa binjaku digital. Binjaku digital. Në një koncept. Po. Binjaku digital. Se trashë gjimtar më mirë, Ermand. Po. Faktikisht binjaku digital ka të bëjë pikërisht me krijimin e një personi identik, por në mënyrë teknologjike. Po. Mendoj pikërisht pa që krijimi virtual identik i një personi ka tre mënyra. Mënyra e parë është mënyra avatar, e cila pikërisht për moment implementimit të ChatGPT-s avatarët të përgjigje të mënyrë interaktive si të ishte idealisht një njeri, po, sepse është një gjuhë programimi, po, e inkorporuar në pikërisht në këtë, domethënë pikërisht në mënyrë etj etj që ky avatar të japi gjithë përgjigjet. E dyta është holograma, që e kemi përdorur në ndërrat e mëparë, projeksioni 3D, siç u krijuar dhe ai filmi i famshëm me Al Pacinon, Simon, të cilët aktualisht të gjithë u atraktuan pikërisht ndaj kësaj aktore globale të famshme, kur në të vërtetë aktualisht ishte një projekcion, dhe treta është humanoidi. Pra, nëse një njeri i dashuri imi ka humbur jetën, po, atëherë nëse unë këtë do ta kishte një humanoid, ky pikërisht pra do ndikonte në atë që unë nuk do e ndjeja dhaj shumë mungesën e personit që më ka ikur. Që do të thotë, inteligjenca artificiale... Sa do ndahej kjo mes realitetit dhe virtuales, Erman? Unë mendoj që 50% kjo është e mundur, sepse duke pasur parasysh një person pothuajse ideal, po në trajtën e virtual ose në trajtën e humanoidi, po futemi pak e pjesa më avancuar, pjesa humanoidi. Po, ëh. Si ti bën të bën interaktivitet, pra të përgjigjet, që do të thotë që ka diçka mjaft interesante psikologjikisht. Prandaj unë thash, kjo është një zgjidhje shumë e mirë globale, kryesisht në psikologjinë e personave të cilët janë depresiv. Do të thonë kanë shkuar në një shkallë depresioni të lartë nga humbja e njerëzve të tyre dashur. Po. Do ishte një mënyrë abilitimit, ose një mënyrë ku personi domethënë mund të ndjehej më mirë. Po. Pra inteligjenca artificiale është një koncept që unë gjithmonë kam